kemë, unë jam damaqini tyne, unë i udhëheqi këto punë të biznisit, e vetë i shtati punoj këtë punë, me rinim, me këtë vllaznim punojmë qëtu. Bravo. Jo, orarin e kemi caktum, në sati tash e Ramazan deri në 8 flejmi, vllaznia e kum rregullu, dhe Edhe vllaznia i kanë rregullu Po shtëpia. aty ne e kum kry, veç për vete kam. Për edhe kena ardhë me vizitu një prej fermerave, ple, prej blektorëve ma të mëdhaj këtu, zotrin Izmir Hajdini. Përshëndetje. Faleminderit. A je Mirë- qysh je? Mirat, Moti mirë, mirë, mirë se ka erdh. nis me dal dilli, Po, mi so- qit pak gjon jashtë. Po, faleminderit. A je lodh të i mojt mrena? Jo, na nuk lodhemi me mojt mrena se jena mësu. Jeni mësuar. Jena mësu, na, se kemi të lenë, aty të lenë e kemi, se kemi të sotit. Edhe shumë mirë është të shku, na bëjmë qitë biznis, punojmë, nuk o keq. Sa vetë po punoni në këtë biznes? Po na, se unë e punoj vetë i shtati, punoj këtë punë. Po dikush më ka thonë në përmes të rjetës që to që kanë qinë të programe, e punojnë edhe fëmija, po mu si mos të më punojnë edhe fëmija, unë s'e moj këtë biznes. Së me marrë. Jo, se nuk e kam të sotit unë. Unë e kam të moqme këto. Edhe vetë e kom rrit biznisin. Se kom pa që po shko puna mirë, jem kam që drejtim, me rinim, me kejt vllaznim punojmë qëtu. Bravo, ju kof. Ndomas jemi me vllazni, po biznisin e kemi bashkë. Biznesin e keni bashkë. Bashkë e kemi. Pedonit tani Po, po, Barabar, a? Barabar kemi. Unë jam damaqini tyne, unë i udhëheqi këto punë të biznisit, blerja, shitja, krejt me to punoj unë. Ti je domaqini edhe këta të ngojnë kur të puna të puna. Te puna, te puna, unë jam shefi tyne, shefa janë krejt, po unë jam mbikëqyrësi tyne. Kështu a po bëni na orar na i diçka sa mu çu qyshte? Jo, orarin e kemi caktum, në sati tash e Ramazan deri në 8 flejmi, pi 8 ja nismi në rejshmi në mëngjes. Hajde, a- afromi i Hajde, e kqyrmi. mirë qesmi me hungër në mëngjes. Çka keni bot sot deri tash? Deri tash një tur ka shku në fush, dhentë dhe dhitë, Po, ato shka janë pa pjell, i ka shu vllavi në mal. Këto të pjelltat, çka ka, i- po më vje keq se të lindjen, se do të pisoj pjelltat që hesh më lindje, stanin. edhe ndoshta që to e bën lindje jo të pjellme, Hesh më stanin. edhe janë mrena, Qëto, a? qëto, do, gjysa, gjysa janë poshtë. Hajde edhe- i kqyrmi. E kqyrmi, edhe tani, po ma pas kam qilmi, qilma qëto. Se jo, nuk ka mrena, po më se në gjitha që ato. Se jo jam, jo, po s'ka që e fort Po, atje. po. Edhe... Ajde, Va, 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 Po pak bismillah. nxehtë e kemi këtu, Nxet, nxet, që Po. qërqë nxet. se kjo është i këshirë bashkë, djali është, ajde, urno. Sa copa i ki qëto? Veç jam qeli që të derën, se bepi mos na dolin. Se i kam derën pinalti, tash i mësu me dalë tu. Qëto sa kanë Po. linda? Po qëtu që i kanë lindë janë qëtu, një dorë. Ka sa vjeti, ka sa muja, javi kanë Ja, bo qëto. ka, ka dy mujsh, ka tre mujsh, ka një mujsh, ka dy javësh, një javë, në varet si duhet me tura, me trush janë. Edhe qëto janë çka ka veç, po, po boni pak po Hesh më dyti, stanin, pa gojle. po na me që të.